Përshëndetje gjithë, unë jam Leonard Ferati, aktualisht jemi Istanbul, jemi mes 1, 2, 3, 4, 10, 5, shqiptarve, mirëfill, të fort, shqiptarë cilët nuk e kanë harruar asnjëherë vendin ku kanë ardhur, vendin ku kanë lindur parët e tyre, ata që më kanë bërë që Shqipëria, trojet shqiptarë në Maqedoni dhe Kosova të jenë sot aty ku janë. Këto janë shqiptarët cilët për vite me radhë jetojnë dhe kanë lindur në Turqi, ndërsa prindrit e gjithë kanë lindur përgatësisht në Maqedoni, në Shkup, në fshatin Krusha Pek. Unë do filloj të njohë me radhë, duke filluar nga ana e djathtë, i jemi një lutë. Unë Afet Pejlevone. Nga jeni? Pi Krusha Pekje. Krusha Pekje, keni këtu apo? Unë këtu, ku më leta ma babën pi Krusha Pekje ku. Shumë falemri. E në unë pikë shapekit, gjallë avzijis, Reshati. Reshat Zengini. Reshat Zengini. Të shpia e me mirë dhe mirë se erdhët. Mirë se vjetët. Me qëra fjalla, jemi të shpia e zotris, të shpia e Reshatit. A i ka bërë dhe diqka modeste, qëra që për ne, juve. Leonard, mirë se erdhët, njëre fjallën ashtu të anisim. Unë jam Shukri Keskin, e në unë pi Makedonia, pi Shkupit, pi Sarajit, fshati pi Krusha Pek. Këtu ndar jemi, akraba jemi. Na 1959 kimar te Turqia. Baba plak jam me babën kanart. E në nonën pi Krusha Pek e kum. E në nonën jom origin Krusha Pek. Aty kum shkuar një dyse here, një ditri here. Me ty kemi shkuar. Me qëra fjale, Shukri po e përsërit. Bashkë me Shukrin, neve kemi bërë disa programe televizive, cilat janë transmetuar kohë më parë dhe akoma kemi përpjekjet tona, projektet tona për të zhvilluar programet tila mbi shqiptarët cilët kanë emigruar në Turqi, mbi shqiptarët që janë troje shqiptare dhe kudo në botë. Ju lutem e jemi. Seifi Vardar, unë jam pi Shkupi të më këto ndi Vrajzhollës, pi Vrajzhollës jam, e Shqipin sham, nisit jam më. Kapak shkojnë. Të gjithë qahan se nuk din Shqip, por gjithë flasin shumë mirë dhe meri vesh shumë mirë. Dhe kjo ka qënë arsye që mund më shtyti me shumë tisha sot mes kësaj sofre. Sofre, du të temë që pakten ne me Shqipëri ndoshta i kemi arruar, por në Maqedoni janë, në troje shqiptarët Maqedonis janë akoma të frekuentuara. Ndërsa të Turqi janë edhe me shumë të frekuentuara. Zotëria nuk e ka harur zakonin e ti, qoftë edhe atje, qoftë edhe këtu. Atëherë, unë do të anisja prapë me Reshatin, me madhi prej grupit. Si keni ardhur, kur keni emigruar, prindri tuj, kur kanë emigruar në Turqi, dhe që nga keni ardhur? Parë nere, njere mirë se dhe të thumë, pikunde e gjithë shqiptarve, selamin për Turqijës e qojmë. Shumë jemi knaqet, adhe këtu da me thonë ki 1959 Shukria më Kazaj, në juet Kazaj. Na kemi ardhë për fshati Krusha Pekit, për Shkupit. Atere, Rametli Aganui, me ta Misquk, si thomi, me ata bashkë në katon të naltë kemi kjonë. Aty barabar ka shi, o ne orta ka kraba kemi. Na fak e në zotin e kabu nasip, kemi ardhë 59 Zetin Burni, këtu të muhalla Qirpëgji. Jemi jetojmë për 59 nërë, ta shtë kemi ardhë, unë 50 vjetë e kumë. Gjithë babalarët, gjithë ata katundarët shumit e njohim, shykër. Me agën në i rametli e natë të përmendi, shumë i dashëm një njeri ka kjonë. Me ta mi shuk, babën e ka pas shuk, e në shikri e mlin e ka shuk. Mrape, aga me di, në me ata ka shijemi, gjallë atire se vinë, shumë e dome, në dhondër e kemi të muhalla jonë. Pikundeja të është njëre kitë fjallën e qela, pak fjallën të apë shukris, e në ta dysa fjallën e ta kalzojnë. Emisionare e kemi Leonartë, si dora është të da folim? Jo. Si dora është të foli? Jo, unë du që kuptimi, këti mabeti, kuptohet këja ta që e shohim. Inshallah. Ta është këtu meret nuk folim, kush dore të folin, ne të folin, na moni një adysi di fjallë duhet të tiftaj. Na jetojmë të Turqia, zoti në ta zonë, në ka bojë nësip e ne të arrujnë e Turqia.
në gjithë muslimanët, në gjithë shqiptarët, që Turqia edhe më shumë shqiptar të Turqia ka. 600 milion, bëjë 700 milion insan, yani people ka pi Shqipnis, pi Kosovës, pi Makedonisë. Ta qartësojmë, 600 milion gabim, 60 milion. 60 milion, pakës shqipin në fakire kemi, pakës kemi haru, ama na këtu kumulejt, sa vjetë neve, si ju në ta shokët kretë, nuk din shqipin. Ama na 3-4, hem minimale jemi, hem koshi jemi, hem akraba jemi, hem katunar jemi, gjithët beraber jemi na. Hene te pun, hene te mahalë, hene te gjami, hene te qarshi, hene te kur da shkojmë, da vizitojmë, e te darsma, te gjenaze, bashkë jemi, çünkü baba plakat na bashkë i kemi pas. Hene babalarat bashkë i kemi pas, hene na bashkë jemi. Unë 4 vjetë, yani, motët i kumë, en maj vogullë unë jumë asëndë, e në tipa këzë maj vogullë, ama me katundarat maj vogullë unë jumë. Na e këtu u kemi knaqë, pse kemi ardhë të Turqia, ama gegët jemi për Shqiprin, për Kosovën, për Makedonin, për Shkupin, për Fshatën, për Kishapek. Kur vinë një hatëra, një anekdot duhet të diftaj, gjali miqës afetit një resh kaj të Kishapek katund. Aty e ka bua me telefon kamera një emision, thonë të ke vlajiste më ozek, ki shpije ku jetu që ajdi, yani, këta murat qëfar shpije ju në ajdi ku jemi, tashti të baba, shpije babës të ju e kemi, tashti kemi ardhë. Kitë gurin tha, pi babës, muri babës, muri shpijis babës e ku marë, ty të da vjeri. Pasë ndëja, një e pruat gurin, vlaj jemat e karujt me një basëm, me një ipek satena shumë, me një kumash e karujt. Kur shkova të shpia tira, tha ki, tu qare ko ma e di, tha u vla, tha sh nuk e di, e naj e qelat gurin. Tha ki, kitë gurin në kam pru koshia metini, neve në kam pru. Na masande zoom të kjajmë, për një gur. Unë njën atere nuk kum shku të shkup, kur shapek, të fshati, mazim kemi, hasretlik kemi, geksi kemi, hem për akrabave, hem për tokun, hem për kretve. Masande aj kjajt, unë kjajta, shoqet erdhen uquditën, pse kjani ju, na sunfojshim, thashem, masande e thashki, për gurun na kemi kjajt, e na ata pakës sheqen, e na ata pakës masande e uquditën. Na e kështu një vazjet jemi, e kështu një kujtim jemi, e kështu një zemër jemi. Unë emisioner jom, shumë duhet folë, ama e në këta vlazni, atë shokët, e në ata në të folën, unë ashtu duhet. Ashtu një special, ata një si jemi ditën, ashtu të folëmi duhet unë. Hane, kur së folëmi në bashkë, kur jemi, ashtu da folëmi shumë. Atëherë, unë kam kënaqësinë të jem mes këtyre shqiptarëve këtu, si që përmendë Shqipëria, bashkë me Shqipërinë ne kemi marrë pjesë në disa projekte të vogla, dhe kemi misionin që të bëjmë projekte dhe më të mëdha. Mbas kësaj trojeze që jemi ulu, po sot neve, unë më sa kam zgjedhur që të flas shqip, për ata shqiptarë që nuk e dim, për ata shqiptarë të Shqipërisë, se ndoshta shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë kanë akoma marrëdhënie të mira me shqiptarët e Turqisë, po të paktën shqiptarët e Shqipërisë që kanë ndjetur të izoluar 45 vjet në regjimin komunist, ato nuk kanë shumë dhënë mbi shqiptarët e Turqisë. Dhe në rast se pyesim sot Shqipëri, ku ka më shumë shqiptar, gjithmonë thonë se ka në Greqi, por është gabimisht. Shteti më shumë shqiptar në botë, përfshi dhe Shqipërinë, është Turqia. Thonë dhe ndryshe, qyteti më shumë shqiptar në botë është gabim thuhet Tirana apo Prishtina, është Stambolli. Stambolli ka më shumë shqiptar. Tash edhe kisha dëshirë t'i japja fjalën e Seifos, sepse Seifo më një të shtoja Seifiu, di më mirë se ç'është kamera. Ai është aktor. Ka luajtur disa filma, seriale të rëndësishme që gjithë shqiptarët e dinë, Kurtlava Desi. Po. Telugina e Uqërve ka marrë pjesë. Arka Soka Klar, Lagjet e Mpasme dhe të tjera. Unë po ja fjalën. Pak 1983. Po. 80 kanë ardhur. 1980. Po. Shumë vonë kanë ardhur. Vonë kanë, pse ashtu? Shpeshare jam pse. Vonë. 1965 jam pse. Pse vonë kanë ardhur, edhe ma erët ma 65. Okej. Gabimisht. E shprejo?
Jo 80-ën, 1165-ën kanë emigru dhe familje Sefijës. Sefijë vetë kalinë këtu. Të shi, zotëria Safeti nuk po dërot dhe jesat majnë bërë. Leonard, pëse shqiptore Flori Mërej ka dy kryje shqiptore? Ka shumë gojëdhënat ndryshme. Unë nuk jam kompetent për do një njohurit caktur, por me atë që kam gjurë, shumica thot që troje shqiptare, toka shqiptare, janë bërë dy pjesë. Po. Kosova dhe Shqipnia. Dhe Shqiponia është zok, është një shpend që në Shqipëri ka shumë. Po. Edhe ka shikur, ka vështru në dy antë. Edhe është bërë me dy koka. Po. Pastaj ka dhe gojdhënat ndryshme që thonë që ka ardhë nga Selçukut. Lasht, disa thonë që ka të bëjnë me disa simbolet të Gjermanit, thonë ka gojdhënat ndryshme, po unë si person, po, nuk di se kush është sakte, por di që flamuri shqiptar është i bukur. Ta është i shqiptarat, kanar zejtë mune, kanar burs, Akisar kanë shkua, Tyrkia, shumë manis ka, shumë ka ndash shqiptarat. Djerëbakër ka. Na, unë gjuhen pi baba, e sa Tyrkia kum leta ma, gjuhen pi baba, pi nona e mësova. Apet mirë fole, unë kur shkaj Makedoni, shqiptarat kur isha, mirë vinë mu. Senke, Vatan jemush, kur shkaj mesin e Makedoni, esha katun dhenë babës Sanki, sikur është vatani, por një kosisht, aji është vatani. Shemur vatani, zhaki megrë atë që kur shkaj. Po, aji është vatani jëtë. Po, pësa është të mvinë se di e në unë se di. Ne me Shukryn kemi shkur, ke shpia, po, ku baba e Shukryt ka lindur. Po. Shku ke shpia ku nona e Shukryt ka lindur. Dhe ndoshta aty ka shumë shtëpi tjera që ne pam. Po. Ndoshta ku kanë lindur prindet e Reshatit, prindet e tuaj, etj. Aty kemi kontë. Aty kishin ngel vetëm muret dhe kishin shumë pak njerëz. Leonard, babës të ambi thash, pse kin ardh Istanbul thash anë, atë vendin e kin ardh. O birtha, veçta musliman pse ju tha tyrkat, ashtu për ashtu kimi ardha. Pse pejgamberit i ka thon insan mirjun tyrkat, kshu ju me rahmetlyun. Por ashtu kimi orë, tha, kitë vend, tha. Ama, unë kur shkaj apet, mesela, Makedoni, shqiptarët ku ishe, mirë më vina që, Katundi, atë, shumë mirë më vinë. Kosova, kretë atë vendat, mirë. E në shqiptore, thonë ina qimë, shqiptarët. Tyrka thonë, anot ina dhe. Pësa ishte thonë ina qimë, si thonë inat? Inat është. Inat është, ista. Tyrkë ka. Për ju që e ndiqit gjithë këtë video, tonë Turqi ka një shprejhje përgjësi në Turqi, në kur dikush nuk kupton, nuk kupton, i kërkon diçka dhe nuk e bën, këm gull që mos ta bëj, ose i kërkon diçka që mos ta bëj dhe aje bën, i këm gull, më këtu me njëherë thuhet ke inat shqiptari, ose në Turqi ishtë Arnavut inate. E inat e në trim ju, shqiptarat ju në trim. Janë në zhokën ashtë e kemi, shqiptore, em trimush, em inaci. Të shi vetë në thja Arnavut. Arnot inadë. E shpjegon shkrimtari i njohur, i cili ka shkrytur dhe himnin, Istiklal Marshi, himnin e Turqis, Mehmet Akif Ersoj, që është nga peja e Kosovës, i pek, peja e Kosovës, a i ka shpjegur fjallin Arnavut, që vjen nga arabishtje e vjetër, nën kur dikush ka qenë ati që ka luftur, një pjesë e garnizonit të ushtrisë osmane, ka qenë në vendet arabe për të luftur, ka pasur humbje. Edhe ka ardhë urdhri që të tërhiqen mrafsh, të alen luftën dhe të tërhiqen mrafsh. Ndërkohë që komandanti ka qenë shqiptar. Po. Edhe atje ka thënë atë shprehjen arabisht, që në Shqip do të thotë një hap mrapa për mu është turp. Po. Në rrasë se e themi dhe turqisht, ndo është e ju se kuptoni, Gjeria dhëm, bize arën. E arën avut, hanë arabqa në arabisht dhe unë nuk dita shpjekoj sakt, po e di që kuptimin kështu është. Tjetër gjë, edhe se kemi si tradit, po është e vështirë të uresh që tokë, këj për një mjastik. Reshat Bey, që do me shtosh tjetër për Kusha Pekun? Që do t'i thosh vlezërve shqiptar dhe vlezërve të farefisit që ke
në Shkup, në Maqedoni, edhe në gjithë rrojë shqiptare. Të është që pikundeja njerë duhet të kazaj në Ameriq, në Amerikan, në Itali, e dim ki shqiptare atrojnë, Belçik, Svicër, mrapej, Austri. Shumë ka ndoj shqiptare. Shumë ka në shto. Pikundeja njerë ata shqiptarve të njerë selamin të qojnë. Kratë shqiptarve. Mrapej, krajt si ju në Balkanve ata shqiptare tonë, da me thonë ki krajt Rumelia, Albania, prapej ullëqimit, qamëris, ata si shqiptare tonë si rojnë, aty si jetojnë, në ata shqiptarve shumë selamin, në dashni lëkin pikundeja selamin e qojnë. E nu në kratë kushapekat, ajetit, agjadimit, rametit, gjallit, kretve, bekirit, kretve shumë selam, Raufit, kushpit në pi kushapeke, shumë selam, kretve i qaj. E në në lazimit, e në gjemës katundit, e në atje shumë selam në të qojnë, pikundeja. E në ata shumë dashën njën për ne, e në agje Shabanit, e në dhondri pajazitit Shabanit, agje Shabanit, e në atje selamin shumë e qojnë. Kretve katundarve tonë në gjithë ata dashnjëllëk si e përmini për ne. Kretve gjenishe kemi zemrën, kretve shumë selam. Për te për. Dashëria për adetarët, për bashkëtarët, për gjakun, është madhe, ke Reshatit e ke gjithë. Edhe për mu, se edhe unë përboj 13 vjetë që përjetojnë këtë vend. Ndoshta kjo është hera parë që përbojmë diçka të tilë, por dhe në Turqi, me të vërtet, ka shumë shqiptarë, cilët janë të shpëndarë, po thosin në gjithë teritorin Republikës Turqisë, jo vetëm Stambol. Stambol i kryeson, pastaj vjen Bursa, Izmiri, Tokati, Tiranë. Ka shumë shqiptarë, cilët kanë lënë trojet e tyre. Për vite me radhë, në këto, ky mërgjim ka fillu që herët, që në kohën otomane, osmane, e më vonë deri në vitin 65. Kanë emigruar her pas here, ka dhe nga ta shqiptarët vjetër, që janë akoma të vjetër se zotrinjt, që ndoshta nuk më them se janë asimiluar, por kanë harruar shumë. Brezat, është shtu brezi 3, brezi 4 dhe kanë harruar. Ndoshta zotrinjt të janë gjithë brezi i dytë. I pari, kalin atje, i dyti është këtu. Shqip. Si thush, kjo tavëlin këtu është një lagje e Krushapekut. A në gjanë lagja që ju jetoni, a ju bie ndërmend sikur tjetë Krushapekut? Po, gjithë me ilaqe nga atje kanë arë këtu. E ashtu e përmendim, zaten, atë ndashët jemi, ne me lajt me sendë mire në vesh, me video, me internet, shumere lajt e qojmë. Ata shumë dashën njëm për një, e ne ata din ki na përzemur e domi, e ne ata ne shumë e donë, na sa gjithë që fartë së ne bojmë si ata. Ata për te për ma shumë e bojmë, ama zemrën, si tha shukrije gjegët e kemi, në hasret u kemi rritë, por ashtu një dashnë në dhukë e kemi. Kretve, alis me zemër e domi, pikundeja kretve shqiptarve në fisnive tonë, kretve veç katuntori tonë nuk, për gjithve në dashnë jemi. E në Turkija në shumë e domi, e në kretve shqiptarve shumë e domi, pikundeja shumë te për selam në qëllë. Më falenderoj shumë. Atje te kamera kam një shenjë që po marron baterie. Që të thosht diçka të funit? E në Sefia të folë, folë, një selam, ataj të vrejshodhe, aga Bajrami, aga një metiket, selam, e në Bajramin, e në Batsjalin, ketë selam. Selam. Unë baterie të bitiset, ama unë apet da folë një fjallë, si të bitiset, një të bitiset, s'ka problem, apet një baterie kumën e të qanta, në vetë, vetë me vetë e baterije me në. Baterija në jonë nuk bitiset. Baterija shqiptarit, kur njëre nuk bitiset. Na vdesim, apet baterija nuk bitiset. Ashtu një iman kemi në, ashtu një samimiet, ashtu një zarm, ashtu një zemër kemi. Qënki babalarët ashtu i kemi pas. Migja Nurdini, Migja Jakupi, aga Nuhija, aga Jaushi, këta babalarë i kemi në. Baba jam Meta, Meta Shukës. Baba Sefiet Rahmetli, aga Mejdia, kret me iman, me zemër, mirë mëslëman, mirë insan, e ne shemil kankon, na pi udhute aty me apet devam bojmë,
tretim kushak kemi na këtu, si kemi ardhë pi Makedonisë, pi Jugoslavisë, ma për para shtu e kështë e imnin. E në një anekdotë e një dadiftaj, ti satë muhabetin këtë folmen, e kështu i kebo njet, ama këtë na nuk e sajdisim. Këtë një është një për para folme, apet një ditë da folim ma shumë, ma gjatë, sopet da bojmë, se na kemi shoqet krejtë shqiptari kemi. Ti tërshni kje, u ke bo dhondër të Tyrkije, ama na e në të Tyrkije, shoqet apet i kemi gjith, e ki pizotit të shkita bje. Ama na ashtu kemi pas kef, e ne fëmija qunat, qupat, gjallat, do me ti mësojmë Shqip, ata Shqiptare si boret, Shqipnia si ush, Shqip si boret, si të foret, ata adetat, ata si unë ata gelenek i thomi na të Tyrkje, atë traditat do me ti kauzojmë aty më vejnë në ata tirojmë e në ata gjallëve, masën dhe atë suhëve ata në të mësojmë, e në guan nuk e do me të harojmë, ama e në për flamurë të Tyrkijes, këtu një ditë një punë bo, kjo ush, kjo male ush, kjo gjade, i thomi sinema sokak. Kjo gjade, njerë skojnë, njerë pashtë, kur danisisht njerëtë, krejtë shqiptarion, dy orë. E në ketërën sokak ne jemi, e në ata shqiptarion, e në ketërën sokak, e në ata shqiptarion. Dhe ata shtë jemi sinema sokak, te agarashathe, Rustan Balkan, i thomi bashkimin e kishemi në ajë shqiptarisht, e pi Komonovës ishte e në atymve, Zoti Rahmet, ne t'u japë në kretë, Komonovës, si ju në të kretëve, selam t'i bojmë. Këtu një ditë, një grup kishte, një hajen grup. Ata e këtu hanë, pinë, rinë, fitojnë, kretë i kanë, edhe Durzhava, aty me kretë haket i jepë, kretë adaletin i jepë, ama ata hajen në kambo, kanë ardhen flamurë të Tyrkijes këtu donë të shdrypin. Ama tu është Shqiptare për Shqiptire? Në Kera, te mahala jonë. Ama tu ka shumë zotënia të jonë, Shqiptare shumë fort jonë, enem shumë me zemër jonë, enem shumë trim jonë. Ata atë surebone e sa. Enem ma te Tyrkije ka mas vend ashtu elem boshin. Kjo është një siasi mesire, si ti thonë Shqip. Problem politik? Politik një problem është, ama Shqiptaret ene për flamurin Shqipnis, e ne për flamurin Turkijes, hazër jënë. Ane, nuk fkejën prap, atit atë flamurin dojshën të ashtrypin, ama nuk di kanë këtu Shqiptarë ka shumë. Shqiptarët dullën mejdan, flamurin e mërën, naltë e vunë, e ne njëra e flamurin nuk ashtrypin pashtë. Hem flamurin Turkijes, hem flamurin Shqipnis, Shqiptarët e ne Turqniat jënë vlazni. E ne flamurët ta kasja që kuj bashikan, e ne pur here Otomane, Osmani ka artë të Shqipria, Vlazniu kam bo, aty karojt, ta shti e Shqiptarët e këturojnë, boren, bashkim, komon, kretë vendat Shqiptarët i kanë në rafshi e me këtu. Në kur një problem nuk kemi, e ne me Shqiptarët na pur here bashkë kemi, Shqipërinë të zemër e kemi, Kosovën të zemër e kemi, Makedoninë, Shkupin, Çamërinë, si ju, te Itali, si ju ata Breshar, Mozakat, e në ata nuk i harojmë, e në ti janë shkejnë, e në ata vlasdi e kemi, i s'ka problem, e te Amerikë ku jënë, ama ta na kur kemi shku, kur kemi jetoj, aty Shqiptarët hep hizmet kam bo, zanat kam su, për atë Durzhavën, për atë memleketin hep hizmet kam bo, për ashtu na pi babalarët e kështu e kemi pas, e kështu devam dhe i bojmë, kretve si jetojnë ata Shqiptarëve, kretve selam i bojmë. Kretve shumë selam. Shumë selam me dorë, e ne Zoti, Zoti inshallah, Zoti kretve muslimanve ata zemrat bashkën e ti bojnë. Ku ka Shqiptar, Turq, Arab, s'ka problem, çunki insan jemi njerë. Insan jemi. Faleminderit. Faleminderit.
gjithë që ndiqni vitin edhe një herë, por përsërisht shqiptarët që kanë zgjedhur Turqinë për të emigruar kanë pasur arsye të forta. Nga okupatori serb kosovarët dhe nga okupatori serb bulgar ose thënur sot maqedonës, në troja të Maqedonisë sotshme. Dhe këto që kanë emigruar, në prindërit e tyre, parët e tyre, arsyeja kryesore ka qenë rujtja e besimit, e fesë islame. Ndërkohë që Jugosllavia, domethënë një lloj sistemi komunist, por jo si sistemi i Bashkimit Sovjetik. Pra, Kosova dhe Maqedonia ka qenë pjesë e Jugosllavisë. Nuk mund të ketë pasur saç ka pas në troja shqiptare sot presion, por atje u ka dhënë një të drejtë ose do bëni siç thot shteti, ose në rast se doni, shkoni atje ku të keni më mirë. Dhe këto janë detyruar, kalon mallin, kalon shtëpit, e çfarë ka pasur tokat, dhe kanë emigruar drejt Turqisë, ndërsa shqiptarët e Shqipërisë kush ka arritur të kalojë kufirin me rrezik të madh, me jetë në kokë, me kokë në dorë më saktë, kanë arritur e kanë nigur, por kanë qenë të izolur. S'kan pas shqiptarët e Shqipërisë sot, s'ka pas dot mundsinë të dilin, ndërsa të tjerët kanë emigruar. Megjithatë, këto janë shqiptarët që akoma mundohen të ruajnë traditat e tyre, vlerat e tyre, i respektojnë trojën nga kanë ardhur, e respektojnë dhe shtetin ku kanë ardhur, sepse ky shtet i ka mirëpritur, në një farë mënyrë i ka strehur, sigurisht me punën e tyre ata kanë ardhur deri sot këtu, po dhe shteti i ka bërë lehtësime. Dhe sot ka shumë prej shqiptarëve apo edhe për pjesëve tjera, rumeli që e qulë tu, ose pjesë e Balkan që kanë migruar, që kanë ardhur në vende të larta, qoftë në administratën e shtetit, qoftë në sektorët private, e ku ta di unë qëtem, ka shumë prej atyve që kanë ardhur në... kanë kontribuar për kështet. Për mos përmenur më tepër luftën e Çana Kales, që ka shumë shqiptarë që kanë dëshmorë. Unë ju falenderoj gjithve që ndoqë këtë ditë, falenderoj dhe zotrinë, që nuk ma prishit. Besoj se do jemi video tjetër sërisht me shqiptarë tjerë në Turqi dhe një të fundit kërkes dëshirë. A dini një këngë për bashkët Shqip? Oj Kosova në njeme një fjallë, një kuple. Po, moj e mirë në përvera. Një këngë që ta themi gjithë në korë. Ta, ne të njështë e agar e shatër e në ta vendojmë. O moj e mirë, moj e mirë në përvera. O, kluta, kluta, sa ke vera, vera. A është babë? Faleminderit. Selam prejtve.